Përka e si po ndikojnë tashmë këto grupe të armatosura në stabilitetin rajonal? Po, grupet e armatosrat që në krye me Hezbollah në dijet fare mirë që janë instrumentet shtetet të Iranit të cilën ka përdor ko pas kohë për të krye sulme ndaj shtetet të Izraelit. Shteti Izraelit ka ndërmarrë një ofanziv në Liban ku ka arritur që të eliminojë krejun ushtarak të levizës Hezbollah. Mirë po, përparimet e tyre në teren në rafshën ushtarak janë të ngadalta ose thuaj se fare. Mendoj që duhet të ketë një reflektim nga të gjitha palët me qëllim një anë pushim më afatgjat dhe mos pësojnë qytetarët civil nga të dyja vendet, duke marrë parasysh që gjitha ato vende, edhe vetë shteti Izraelit, është në një hall të madh me zhvendosjen e njerëzve brenda kufive të vet dhe me mënyrën e jetesës qytetarëve të vet. Shihet fare qartë që është një ofanziv e ashpër në shtetin e Libanit, ku miliona njerëz tashmë kanë braktis shtëpitë e tyre dhe po shkohet drejt një katastrofe humanitare se në lindjen e mesme. Reagimi i shtetit Izraelit ka qenë në shaj hakmarje për sulmin e 1 tetorit nga Republika e Iranit disa ditë më herët, ku 10 avian izraelit kanë kryer 3 vale sulmesh mbi 20 saqe ushtarake të Iranit dhe në 3 qytetet e mëdha, por palët kanë deklarime të ndryshme pas këtij sulmi. Izraeli tha se ka arritur për të neutralizuar një numër të madh të antiaerorëve iranian dhe ka arritur për të shkatërruar disa fabrika të cilat kanë prodhuar raketa me të cilat 2 herë të kaluara është sulmuar shteti Izraelit nga Irani, ndërsa përfasus të lartë shtetit iranian duke përfshirë dhe liderin e tyre suprem, ka thonë që sulmi nuk ka arritë objektivat e tyre dhe antiaerore tonë kanë arritë që shumicën e predhave të neutralizojnë në ajër. Mendoj që kjo formë të bërit luftë të kontrollume mes këtyre dy vendeve do të vazhdoj, por urej që të mos ketë një luftë për masave rajonale, gjithëpërfshirëse dhe totale mes të dy vendeve, sepse bota do të shkante drejt një kaosi e që nuk do të dihen pasojat se cila do të jenë për civilët dhe njerëzit e pafajshëm.